sigurisht që jo miknaqur me fitoren, bindëse edhe urime lojtareve për lojen që tregun edhe rezultatin. Po jo, shkëndija do vazhdoje me lojat e deri tashme, dhe më thonë me fitoret. Statistikat jo se nuk na interesojnë, por nuk janë plan të parë, ashtu që shkëndija si jesën di loja me Pelisterin, njona në kampionat edhe njona në finalen e kupit edhe sigurisht se jemi optimist për të fitu të di ndeshit. Po sigurisht se shfrydzoj rastin në luajtjen e fundit të kampionatit të Shkëndijës të ketë sa më shumë publik, do të thonë edhe kjo publik që është, po edhe balistët edhe krejt tifozët që erdhin edhe ta bëjmë luajtjen e fundit të jetë sa më mirë organizuar, për shkak se edhe oficialisht Shkëndija është bëhet kampion në këtë lojë.